Qa të ndodh këtu, qa të hup këtu, qa të prishet këtë shtëpi, veç Venera, Venera, Venera. Kështu që shpo sillesh me nënën dhe me babën tënd, edhe ty të ka prish Venera. Po më bjeni në qatë derexhe që mi u qitë të dyve jashtë. Hajde dil punoni. Qa boni ai? Shko vetë ti shka boni ai. Ama do unë që po të pres kur të krysh sa mal, se kam një muhabet me ty. As nuk ma qeli telefoni, plus prej Facebookut më pas ka fshi krejt. Unë i kam 100 telashe tjera e s'um ka rrogolja Facebookit. Ti nuk je nuse për djalin tem. Djali jem vlen ma shumë. Po djali yt vetëm ka zgjedh mu. Ai nuk mundet pa mu. Pse je ka do më ndo? Kjo puna jote, hyp se të vrava, zhdryp se të vrava. Duhet udhës m'ja marrë një drejtim. Kur je kon ti nuse, sa e ke pas vjerën gjallë. Ata ka shtre zullumin. O vjerra jem, mu më ka mojt para durve, që, qështu. Hej, ti e këshyre veç shpinë tone. Edhe herë po të tham, mos janë nxarë rrugën Venerës. Ma shtre zullumin vjerra jem se ti Venerës, qysh duket? Kurrë për jetë nuk la me shku me një shpi ku ka vjerë. Ti je bija jem. Ti a e din që as nuk të veti. Me ma bo jetën edhe mu si Rinorit, a? Rinori edhe më don edhe e du. Po kjo dashni pse o tu i pengu nënës tonë, hiç nuk jom ka e di. Unë e di. Unë me ta jam rrit. Ai ma shumë ka hongër bukë në shpi tonë se në shpi të vet. Po, veç, Ragipin e ka babë, e ty të ka shok. Jam dalë me Ilirin. Ilirin? Po, Ilir e ka emrin ai djali. O, le të kallet këtë buta. Unë e veç ty të du. Le të din krejt.